Vaj nga nafta për gratë shtatzanë dhe bebet në emërtimin Bio Oil është shembull i konkret i greenwashing që industria kozmetike është duke bërë sot. I rekomanduar ky produkt jo vetëm për gratë shtatzanë, por edhe për vajzat gjatë periudhës së adoleshencës ku kemi ndryshimet hormonale apo ato në peshë. I rekomanduar me celebrity nga motrat Kardashiane deri tek dukesa e Cambridge. Në Shtetet Bashkimit Evropian si Gjermania, Franca, Zvicra është ndaluar tregtimi i tij në emërtimin Bio Oil, pasi përmbajtja e përbërësve natyral është e pa konsiderueshme, çka do të çonte në keq informim të konsumatorit. Ndaj në këto vende tregtohet si Bee Oil. Gjatë analizimit të përbërësve, përveç anës profesionale, dua të sjell edhe eksperiencën time personale me këtë produkt. Në shtatzaninë e dytë, për shkak të punës më është dashur t'ja midis Austrisë, Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara. E përbashkëta në studion e mjekut, ku duhet të zhvilloja kontrollet periodike të shtatzanisë, ka qenë ky produkt apo broshura e këtij produkti mbi tavolinën e mjekut, i rekomanduar nga ai si një produkt i sigurt dhe bio. E pyes pse pikërisht, dhe nëse mund të shohim anën tjetër të medaljes, që është lista e përbërësve. Shohim që përbërësi kryesor është vaj mineral ose parafinium liquidium, një derivat i naftës i kontaminuar me hidrokarbura aromantike policiklike të njohura si substanca kancerogjene. Përveç kësaj, aplikohet si një shtresë e trashë mbi lëkurë, duke mos lejuar frymarrjen dhe favorizuar zhvillimin e mikroorganizmave të dëmshëm. Sikur e kuptoni, fjala bio, biologjike apo jetë as pak ka të bëjë me këtë përbërës. Dhe kjo është fjala më e keq abuzuar, më e keq përdorur si në industrinë kozmetike edhe ato ushqimore.